Figura që shihni në fillim zbulon bekimin që po ju pret në jetë. Ne të gjithë presim bekime personale ose t'i ndaj me njerëzit që i duam. Bekimet i japin kuptim të ri jetës sonë dhe na lejojnë të ndjekim një rrugë shumë pozitive dhe të ndriçuar që do të na sjellë fitoret që dëshirojmë shumë. Nëse nuk jeni ende të sigurt se sa larg jeni nga bekimi juaj, do të keni mundësi ta shihni më qartë duke bërë këtë provë. Nëse elementi i parë që ju tërhoqi vëmendjen ishte fluturat, bekimi më i madh që mund t'ju ofrohet tani është shpresa. Do ju udhëheq në drejtime të reja dhe do t'ju tregoj se jeta juaj mund të jetë shumë e lumtur dhe më e frytshme se sa është sot. Sidoqoftë, ky bekim do të arrijet vetëm nëse pranoni të hiqni dorë nga besimet që nuk ju çojnë askund dhe t'ju hapin një realitet të ri. Ardhja e këtij bekimi varet vetëm nga ju. Bëni pjesën tuaj dhe ju do të jeni transformimi që dëshironi. Ania, bekimi që ju duhet tani është profesional. Në biznesin tuaj ose në punën tuaj keni nevojë për inovim, perspektiva të reja dhe ide që ju frymëzojnë të punoni me më shumë motivim dhe frymëzim. Bekimi juaj është më afër nga sa mendoni, kështu që vazhdoni me mendimin pozitiv dhe punë të palodhur për të jetuar një jetë të re kur e prisni më pak. Ret, ajo që dëshironi më shumë tani është dikush që me të vërtet ju do me gjithë zemrën e ti dhe që mund të përputhet me ndjenjat tuaja deri në pjekuri dhe mençuri. Tashmë keni vuajtur në dashuri dhe prisni atë person që të t'ju jap shpresë. Bekimi juaj do të vi kur të kuptoni se askush nuk do të jetë ashtu siç dëshironi. Njerëzit kanë personalitete të ndryshme dhe nuk ndodh sepse dikush ju do jo siç dëshironi që ai ose ajo të mos ndjej asgjë për ju. Keni një vizion më të pjekur të dashurisë për të marrë atë që doni. Njerëzit, bekimi që është i nevojshëm në jetën tuaj është durimi. Kur keni një qëllim, bëheni jashtëzakonisht të padurueshëm dhe doni ta zgjidhni problemin në një moment specifik. Dhe kjo zakon shpesh ju vë në situata të pakëndshme. Bekimi juaj do të vi kur të kuptoni se bota nuk rrethullohet rreth jush dhe që gjërat nuk ndodhin gjithmonë sipas vullnetit tuaj. Durimi na bën të realizojmë shumë më tepër gjëra nga sa mendojmë.